pse PDK-ja, pse pikrisht këto zgjedhi? Shiqoni, njeriu me analiza mund bëj shumë gjëra, mund ndikoj tek publiku, mund t'ua drejtoj vëmendjen aty ku duhet, aty ku ja merr mendja analistit, mbas prirjes dhe informacioneve që i ka, ta drejtoj publikun ta shoh, ta demaskoj, ta vlerësoj e të tjera të saj natyre. Po vjen një kohë që e sheh që mund bëhet edhe më shumë se kaq. Më shumë se kaq mund bëhet vetëm aktivizimi në politikë në parti. Parti është mendimi organizum, mendim vertikal. Është muhabet tjetër. Ne do të sprovohemi që është muhabet tjetër, është natyrë tjetër e punës. Të gjitha lajmet e kësaj bote sot, të gjitha portalet, të gjitha televizionet fillojnë dhe mbarojnë me politikë. Nuk ka diçka tjetër më të rëndësishme se sa politika përmes së cilës mund të bësh mirë. Kur e them këtë, e di edhe tjetrën, se është edhe tjetra e saktë. Nuk ka gjë tjetër më fort, mundësi më e madhe se sa përmes politikës të bësh keq. Prandaj është përzgjedhja ime që të mundohem përmes politikës dhe aktivizimit në parti, në rastin konkret tek Partia Demokratike, që të mundohem të shtyj procese përpara, të ndikoj me përvojën që e kam, me moshën që e kam, me shkollën që e kam e të tjera të saj natyre, të bëj ndryshim atë sa mundem. E unë e kam gjetur veten tek Partia Demokratike dhe jo rastësisht. Mendimet e mia të shprehura në forma ndryshme dhe vazhdimisht, dhe sidomos dy vitet e fundit më kanë bërë që ta gjej veten më shumë te Partia Demokratike. Sigurisht ka të bëj kjo edhe me gjëra të tjera të natyrës dytë ndoshta, po unë e kam gjetur veten edhe pse kam një sens, kam një ndjeshmëri kogjat fort, sa i përket të burgosërve politik, sa i përket të luftës. Kjo nuk do të thotë se e merr si të thush e merë mashallah në është kompetente për luftën dhe për të burgosërit politikë Partia Demokratike, po unë e sho që e ka më shumë se të tjerat dhe si fëmi i një të burgosërit politikë, në njëre thonë krejt tjetër që e një orë në publicistikë, në shkencën tonë si Koha Rankoviqë, unë kam pas babën në burg, është denuar me shumë vite burg për shkak të veprimtarisë ilegale në atë kohë, dhe kjo është një plus, një ekstra tjetër që më ka shty ta gjej vetën dhe me njerëzit që janë në Partinë Demokratike të kem muhabet më të mirë, të ketë një energji pozitive që kur flasim, kur e vlerësojmë të kalumen, kur mundohemi ta bëjmë se si do duhet duket e ardhmja, kam gjetur njerëz me cilë më ka shku muhabeti. Dhe në politikë, me diken që të shkon muhabeti, nuk duhet të ndash, për duhet të vazhdoj dhe unë kam vendosër që të vazhdoj me Partinë Demokratike.